Cadillac e Manafera titulohet filmi sapo xhiruar me skenar të Bujar Alimani dhe regjisë Suela Bakos. I vendosur në vitin 1970, në qendër të filmit është vetëdijësimi mbi shtypjen në diktaturë, ngjarjet marrin jetë në patos mes pusëve të naftës. Ka qenë dimri 2016, fundi 2016 kur një moment jam urur dhe kam shkuar. Ndoshta ishte moment kur përgatisja delegacionin, me sa duket, nuk e di, një nevojë brendshme, edhe i bindur që nuk do ta xhiroja unë, domethënë nuk do isha unë ai që do ta xhiroja. Dhe i bindur që nuk duhet të ishte film i gjatë, duhet të ishte i shkurtër. Por që në memorien time kishte mbetur si disa histori të atij qyteti që vazhdojnë dhe më kanë mbetur, që nuk mendoj që janë vetëm të qytetit tim të Patosit, por janë edhe në shumë qytete të tjera. Domethënë njerëzit edhe në periudhën e komunizmit dhe në çdo periudhë, por në mënyrë veçantë atë periudhë ku ekzistonte shtypje shumë e madhe, presion mbi njeriu, mbi individin, ka perla të jashtëzakonshme, qoftë letrare, qoftë filmike. Marin Lega ka një jetë të zakonshme deri ditën kur e thrasin në komitetin e partisë. Personazhi i cili nuk është i organizuar në ndonjë grupim kundër regjimit, thjesht punon, jeton vetëm me djalin dhe një moment i ati dërgon një makinë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe pushtetarët përpiqen që ta manipulojnë për ta mbajtur këtë makinë, edhe ai nuk pranon. Thjesht nuk pranon në personale. Është pjesë e rezistencës individuale, mendoj unë. Po që mund të shkojë në një metaforë akoma më të madhe. Ajo është pjesë ime, ajo është pronë ime, dhe pse duhet ta përvetësoj dikush tjetër? Ndonëse filmi shkurtër, ai rrok gjithë presionin dhe harbuturinë me të cilën përballet qytetari në sisteme jo demokratike, ku detyrimet para të cilave vihesh janë posuaj të paimagjinueshme. Natyrisht që bazohet në një ngjarje të vërtetë. Por pastaj ajo është bërë fiction, është bërë. Ai nuk ka qenë eksakt teknik nafte, por ka qenë shofer në një nga këto ndërmarrjet e naftës, por kjo nuk ka rëndësi. Unë e çova atje sepse më ka intriguar gjithmonë backgroundin në cilin unë jam rritur. Unë jam rritur në mes të atyre kodrave dhe edhe pusit. Patos është në kodër, edhe gjithkund si për ka puse nafte. Ato pusit e naftës janë shumë të bukur nga ana skenografike me ato vulfet që vijnë. Dhe kjo më ka mbetur në mend. Edhe pse e kam shkruar për një kohë të nxehtë, edhe Suela e ka xhiruar në gusht në një kohë të nxehtë. Titulli përbashkon një industri gjigande të largë dhe një bim të egër e krejt lokale përballë pusësh me naftë. Manaferat janë një frut i egër. Nuk kultivohen. Gjithë zona ime është e mbushur me manaferat. Të gjitha janë rreth pusëve. Dhe gjithmonë ideja ka qenë e një Cadillacu, edhe një jo antiteze, por një gjë që qëndron përballë tij. Cadillacu është pjesë e industrisë më të mirë, më super amerikane sot. Kurse Manaferra është diçka që njeriu e merr, e kput me duar nga toka, pas një lloj mundimi tjetër dhe është ka një shije shumë të ëmbël. Ju kujtoj që një gjë të tillë për shkakun ka patur Kiarostami me shijen e Qershisë. Janë ca gjëra që ne edhe influencojmë dhe ndikojmë. Dhe kam dashur të vë në një titull dy gjëra, domethënë Cadillacun edhe Manaferrën si pjesë ndoshta si pjesë shqiptare do të thotë, si pjesë shumë lokale. Gjeneza e filmit post Manaferrave është fëmijëria e Alimanit dhe kujtimet në qytetin Buzpuseve. Ndaj kur pyetet se sa mbetet e pranishme fëmijëria, edhe kur rritesh, edhe kur je larg, ai pohon. Në njerëzit e mençur mbetet gjithmonë e pashlyer. Mbetet gjithmonë një makt, një mund shumë i madh. Një mori filmash që nuk do të bëhen kurrë, ose një pjesë e tyre, vetëm një pjesë e tyre mund të bëhen sepse njeriu jetën e ka të limituar. Por që mendoj që sa më shumë largohesh gjeografikisht nga vendi yt, aq më shumë ato dalin në sipërfaqe dhe të joshin për të kthyer. Ndoshta këto kujtime janë ato që mua më bën gjithmonë të kthehem. Në fund, kur filmi ka kryer xhirimet në rolin e skenaristit, ai lexon dhe mesazhet për ditët tona. Është një metaforë ashtu si delegacionit, dy këto filma, aty un kam qenë regjisor, këtu jam skenarist, të dyja lidhen me rezistencën e njerëzit kundër një pushteti shumë të madh. Dhe unë gëzohem që në çdo epokë, në çdo sistem, Cadillacu do ketë çfarë të thotë. Xhirimet e filmit u shtyn për disa muaj për shkak të karantinës e pandemisë. Regjisorja Suela Bako risjell në kujtesë qasjet e saj të para për skenarin e Alimanit. Lexova skenarin me të drejtën dhe më pëlqeu, më shijoi. Ishte shumë maskullor dhe kjo më bënte akoma më sfidues. Përveç kësaj, ishte hera e parë që më vjen në dorë një skenar nga dikush tjetër. Në përgjithësi kam punuar mbi skenaret e mia.
edhe kjo është akoma më sfiduese, po edhe e lehtë, më thoi zan kuptimin që gjërat janë të zgjidhura disi, për sa i përket skenarit dhe sfida ime është gjithë ju, është vetëm në regjinë dhe në konceptin regjizorial mbi këtë skenar. Ndonë se bëj fjalë për skenarin e një regjizori, ajo gjeti mbështetje për konceptin e saj regjizorial, duke patur duar të lira për t'i dhënë gjyrimet e veta. Unë kam lexuar si një nevojë të brendshme të një individi të vendosur në një kuti, as pak të merituar, në një kuti të cilën ai vetë e pranon për hir të rutinës, por në momentin e parë që ai bëhet koshient që është brenda kësaj kutie, sipas meje nuk e ka kuptuar deri në momentin që i ofrohet Kadillaku. Ai bëhet i vetdijshëm dhe merr masat e tij për ta thyer këtë kuti dhe për dalë jashtë saj. Dhe duke thyer këtë kuti ai ka thyer sistemin. Të paktën ka bër përpjekjen e tij për ta thyer këtë sistem. Fundi i një individi të tillë në atë kohë për cilën flasim në vitin 75 ku sistemi i pushtetit ka qenë totalisht i mirë vendosur, i qartë në luftën ndaj individit edhe në ndjekjen e linjës së partisë, me atë linjë ideologjike të cilën sipas tyre ishte idealja. Besoj që konceptin në të cilin kam hedhur, le të themi, e shpalos më së miri këtë nevojë të brendshme dhe këtë tentativë për të shprishur këtë sistem dhe këtë realitet të cilën ky personazh jeton. Për filma që kthehen pas në kohë, vështirësitë më dha nisin me skenografitë që duan krijuar, kaq të zorshme në një shtet ku dëshmitë së shkuarës janë shpërbërë, herë si nevojë për të shkëputur, herë si lakmi për të marrë. Filmit nuk i ka munguar asnjë gjë për sa i përket epokës. Duke filluar me Kadillakun, të cilin Bujari kishte vendosur në kërkimet e tij, kishte vendosur kontaktet për personin që kishte një Kadillak. Pastaj filluam hulumtimet në lidhje me gjithë pjesën e dekorit, shtëpitë. Ato se të ndimonte shumë në këtë aspekt, sepse ishte shumë pak i prekur për fatin tonë të mirë. Në qëfëse ne do të donëm të bënim një gjithë tilë në Tiranë, dhe ishte gati e pa mundur. Mi po, ato si kishte shtëpi të mbetur asi për para 90-s, të pa prekur a fare, kishte lagje të vogla që të ndimonin shumë për këtë, kishte një shkollë të vjetër ku si ishte vëndorë dhe që ne e përdorëm. Dhe thot, vetë qyteti të ofronte shumë mundësi. Për sa i përket skenografisë, Arjan Serana i ka bërë një punë të shkëlqyer. Gjirime që rigjallëruan patosin rimorë në vëmëndje zonat periferike, ku jeta dhe kujtimet mund të rikrijohen me gjuhë filmike. Filmi ishte shumë impenjativ pikërisht për hirtë dhe epokës, dhe kjo bënte që në këtë grup të vogër njerëzish, ku me thënë të drejtë nuk kam munguar asnjë halk e realizimit, duhet të them reparti i kamerës ishte i plot, dhe jam përdorë, duhet të falenderoj produksionin që i është përgjigjur gjitha kërkesave të mia, sikur po të xhironim një film të gjatë, të drejtën. Po ashtu Tefta Beko që është dhe producentja është gjendur kudo, është gjendur nëse kishte nevojë për tek kostumet, për të qenë krave Bekallës, që është marrë me to, është gjendur për të qenë kra djalit të vogël që unë kisha në rol Darren Karameto. Jam njohur me vendet e xhirimit sa më bën të mia, nuk kisha asnjë ku i vok kur kam xhiruar. Gjithçka ishte e zbardhur, e zbërthyer, planet, vendet e xhirimit, marrëdhëniet me njerëzit, figurantët, komunikimet me drejtorin e fotografisë me Shpëtim Baçën, i gjithë grupi ka ecur paralel. Marin Leka ja del të zgjohet, por zgjimi një individi të vetëm në shoqëri të përgjumura nuk garanton asgjë. Megjithse, filmi tregon se fitoret e vogla janë hapa gjigant. Pritet që Kadillake Monaferra pas post-produksionit të marrë pjesë në festivale nga Vjeshta.